Senatori Edward Kennedy, një figurë legjendare politike në Shtetet e Bashkuara, vdiq të martën pasi mbeteje një vjeçare me gliomën malinje, forma më e zakonshme e kancerit në tru mes të rriturve. Megjithëse ai operua në qendrën mjekësore të Universitetit Duke dhe u trajtua me kurat më të fundit të kimioterapisë dhe rrezatimit, ai nuk mundi të mbijetonte sëmundjes. Mjekët ende nuk e din shkakun e tumorit në tru dhe Instituti Kombëtar i Kancerit thotë se perspektiva e pacientëve të diagnostikuar me gliomën malinje nuk është premtuese, të paktën tani për tani. Senator Kenedi u diagnostikua me tumor në tru në maj të vitit 2008, pasi ai pati një goditje në tru, një simptom e zakonshme e kancerit në tru. Në qendrën mjekësore të Universitetit Duke aty ju bën një operacion për heqjen e tumorit. Mjekët thanë se operacioni përfundoi me sukses dhe Kenedi doli nga spitali pas 6 ditësh. Neurokirurgu Anthony Caputi thotë se sukses në raste të tilla do thotë që pacienti të hiqet 90% e tumorit. Because the outcome is much better. Sepse duke hequr 90% të tumorit, rezultati i formave të tjera të trajtimit është shumë i mirë. Kennedy ju bë ajo që quhet kraniotomi, një procedurë hapjes së kafkës për të ekspozuar sipërfaqen e trurit. Kirurgët përcaktojnë pastaj me saktësi se ku ndodhet tumori, shpesh me anë të MRI-t apo skanimit CAT. Gjatë një pjesë të procedurës, pacientët nxirren nga narkoza për t'u dhënë mundësi mjekëve të shmangin ndërhyrjen ato pjesë të trurit që kontrollojnë të folurën. The brain will not feel any pain. Truri nuk ndjen asnjë dhimbje, prandaj ne stimulojmë atë kur pacienti është ende zgjuar dhe testojmë lëvizjet. Për të testuar të folurin, pacienti duhet të jetë i zgjuar, pasi atëherë mund të shikosh funksionimin e atyre zonave të trurit që kontrollojnë ato. Mjekët ende nuk e dinë se çfarë shkakton tumorin në tru dhe çfarë rrezikesh të tjera paraqet ai. Senatori Kennedy ishte pikërisht në këtë gjendje. Burrat rrezikohen më shumë nga tumoret në tru sesa grat, po ashtu edhe të bardhët dhe ata që janë mbi 70 vjeç. Studiuesit po përpiqen të zbulojnë shkakun për ta kuruar atë më mirë. Dr. Marcus Bredel në Universitetin Northwestern analizon përbërjen gjenetike të tumoreve në tru, veçanërisht mutacionet e geneve me glioblastomas, një formë edhe më agresive smundjes. Por ka qindra mira gene në genomën e tumoreve. Përshtyrësia qëndron në çështjen se cilat nga këto gene të shumta janë në fakt të rëndësishme në procesin e sëmundjes dhe cilat janë anësore në këtë proces. Rezultati senatorit Kennedy pritej. Tani flamuri amerikan është ulur në gjysmë shtëpisë për nder të tij. Instituti Kombëtar i Kancerit thotë se tumoret në tru janë me sëmundjeve më të rrezikshme që shkaktojnë vdekjen nga kanceri. Mjekët paralajmërojnë se edhe kur trajtohen këto forma agresive tumoresh rikthehen, por ajo që nuk dihet është koha e kthimit të tyre.